kënga e radhës është hiti më i fundit nga Gjensila Mërtezaj. Titullohet Lotët, thuhet që është një balad që ajo e ka bërë për ish bashkëshortin e saj edhe për shkruan linjat e saj, thuhet sepse nuk është e konfirmuar. Nuk më pëlqen, nuk duket si Gjensila, nuk duket si Dafina, ato nuancat e zonit, nuk e di. Do më thënë Gjensila ka super kong, ka atë kongën Paris. Ajo është kënga që më pëlqen më shumë nga Gjensila. Ka bërë këngën e bukur me Varrosin këtë Pina. Kjo super rap edhe Gjensila edhe Varrosi, po. Domethënë këto janë dy këngët që më pëlqen më shumë nga Gjensila që mund t'i dëgjoj non-stop. Kurse kjo më duket too much drama for nothing. Më duket jo spontane. Nuk e di pse duhet të ishte Gjensila që qanë për ndarjen duke të rëgu trupin e mos tishte pak më e vërtet duke të rëgu dy fmi që po lenë mbrapa kjo ndarje se janë dy shpirtra, dy engjit bukur. Thuhet, nuk dhjetë akoma është fix dedikim. Jo, po e ka konfirmu Besi, e kështë konfirmu sot, me sa pash. Po, po, kënga nuk dhjetë fixa është për ndarjen, thjeshtë supozohet. Po, tani, Greket ka një shprej që thotë që a bën mjau si për qatijes, është matëse, nuk mund tjetë diska tjetër. Tashin, qëse Gjensila ka, ose, ok, qëse nuk është për ndarjen, është diska që nuk po duk Gjensila vetja e saj. Nuk po duk vetja e saj, nuk është se do të dëgjoj këngën prapë. Kurse Paris edhe atë Pina që është ata në gjithë, po Paris, ma, ajo është... është shumë e bukur, e tjep vibe pozitiv.